Masët e sigurisë në prakdesh në dhë ditës sësotme janë në kufit maksimal. është nga aftër ndësishme që në Elbasan Arena mos të registrot asë një incident dhe për këtë arsue, policia e qarkut Elbasan ka publikuar edhe uzimet e fundit për dhe gjithë tifozët i fosët ku që zi. Filimirë sa për i kujtim, nuk do të lejonë se e forta shishet e qfardoloj, fishek zjarët, monedha apo shdoloj materiali metalik, qeset e qfardo tipi, banese apo automjeti. Ndërko që të mund të mbajnë me vete shalin me njyrat ku zi, me flamurin komtar ose me mbishkrymin plisat por nuk do të lejohen banderole me bishkrimi shqipri etnike, as një bluz ose shalë me simbolit e Kosovës, ose ku të jetë stampuar harta etnike, po ashtu nuk do të lejohen veshje ku të jetë mbishkrimi shqipri autoktone, ose ku të jenë stampuar heroin të Kosovës. Në rrët të stadiumit të gjithë qytetare të pajisur me bilet, do të kontrolohen me imtësi për të shmangu shkelin e regullave dhe urdhrave të policisë. Masa vërtet të repta ku pjesa e mbishkrimeve etnike është më shumë një imponim nga UEFA, në mënyrë që kjo takim mos të ketë absolutisht gjurim politik.